Përshëndetje, mirë se keni ardhur në këtë leksion të ri. Kemi parë deri tani se si të merremi me tabelat, edhe realisht kemi mësuar si të konceptojmë tabelat, si të formatojmë tabelat, apo si të punojmë me tabelat, me formatimin e kondicionuar, apo gjithashtu edhe me formatimin standard, kemi parë si të manipulojmë të dhënat brenda tabelës, kurse në këtë moment do të shkëputemi pak nga koncepti i krijimit të tabelave, formatimit të tyre. Do të shkojmë në një koncept të ri. Në këtë leksion do të shohim pikërisht funksionet, dhe funksionet realisht janë teknika që Exceli na jep që neve të kemi mundësi të operojmë me të dhënat edhe të manipulojmë ato, nga ana tjetër të analizojmë ato. Të gjitha këto gjëra që po themi kanë të bëjnë posaçërisht me parametrin që neve do të shohim sot, me funksionet, dhe funksionet zakonisht janë ose funksionet të thjeshta ose funksionet të përbëra. Funksionet e thjeshta janë funksionet në të cilat i ke vetëm një funksion të inkuadruar brenda formulës tënde, ndërkohë që funksionet e përbëra janë ndryshe, përmbajnë më shumë se një funksion. Në përgjithësi, funksionet në Excel janë 6 llojshe, pra ka 6 tipe funksionesh, dhe ne do të shohim realisht në këtë leksion 3 prej tyre, 3 tipe. Tipi i parë i funksioneve është funksioni dat, tipi i dytë i funksioneve është funksioni text, funksioni reference, funksioni logjik, funksioni matematik dhe funksioni statistik. Ato që do të shohim në këtë leksion janë funksionet dat, funksionet logjik dhe gjithashtu funksionet text. Do përpiqemi të shpjegojmë sa më thjesht jetë e mundur, kështu që për çdo pyetje që mund të keni, mund të shkruani koment në këtë video ose të na dërgoni një email në adresën tonë të emailit ose numrin e WhatsAppit që ju e keni. Atëherë do të fillojmë në radhë parë me shpjegimin e funksionit, si funksionon realisht një funksion, dhe një funksion në vetvete dallohet nga 4 pjesë themelore. Gjëja e parë që e dallon funksionin është se gjithmonë ai fillon me shenjën e barazimit, ashtu si kundër një formulë fillon me shenjën e barazimit dhe funksioni fillon me shenjën e barazimit. E dyta karakteristike e një funksioni është që ka një emër. Çdo funksion ka një emër. Edhe sikur ti të krijosh vetë një funksion, po ashtu ai funksion do të ketë një emër. E përveç se kaq, ka edhe klapat në të cilat futen elementi 4 variablat. Një nga elementet në të cilët gabohet më shumë zakonisht është klapat, prandaj duhet pasur shumë kujdes në vendosjen e klapave hapse dhe klapave mbyllse të funksionit, dhe pastaj patjetër variablave që ndodhen brenda këtyre klapave. Do të fillojmë së pari me funksionet text, dhe unë do filloj të ndërtoj të gjitha ato funksionet text duke i shpjeguar. Do fillojmë me funksionet e editimit të dhënave. Në fillim do fillojmë pikërisht me funksionet left, right, dhe po krijoj njëkohësisht brenda fajlit tim Excel edhe elementet përkatës në cilët do aplikojmë këto funksione. Mid, find edhe len. Do zgjedhim këto 5 funksione si fillim, në të cilat do të veprojmë. Funksioni left realisht çfarë bën? Meqense është një funksion text, gjithmonë e merr vlerën tek një kolon text dhe aty e manipulon të dhënën. Nëse unë do ta shkruaja këtë funksion, do të ishte i barabartë, që barazimi është elementi i parë i funksionit, pastaj do të ishte emri që në rastin konkret është left, dhe siç e shikoni në templatein që ju jep vetë Exceli, kërkohen 2 variabla që ndodhen brenda klapave, dhe unë zakonisht i hap dhe i mbyll klapat, dhe normalisht variablat i fus brenda klapave të hapura dhe të mbyllura. Dhe variabli i parë që kërkohet brenda këtij funksioni, ose argumenti i parë që kërkohet brenda këtij funksioni është teksti ku ti kërkon të bësh manipulimin. Dhe teksti në rastin tonë është lexëm emri plot që është Floreta Java. Dhe pas kësaj, argumenti i dytë, i cili e plotëson vlerën e funksionit, sepse pa të realisht funksioni do të nxirrte një gabim, është numri i karaktereve që ti kërkon të marrësh nga e majta. Dhe në rastin konkret, se unë dua të marr vetëm emrin nga e majta, i bie që numri i karaktereve të jetë 7. Dhe nëse unë klikoj enter, automatikisht ajo që më del në këtë moment është nga ky emër i plot, më zgjidhen nga e majta 7 karaktere që i bie të jetë emri, Floreta. Njëkohësisht, të njëjtën mënyrë punon dhe funksioni right, dhe funksioni right në të kundërt nga funksioni left shikon në të djathtë dhe fillon numërimin e karaktereve nga e djathta. Pra është barazi, emri është right, hap klap, mbyll klap.
Dhe brenda klapave kemi dy argumente. Argumenti I parë është tekst, argumenti I dytë është numri I karaktereve. Në rastin konkret, teksti është gjithmonë emri I plot, numri I karaktereve nuk numëron karakteret siç I kemi në gjuhën shqipe, pra X-ja nuk është një karakter, po janë ZH, janë dy karaktere, kështu që I bie të jetë 5 karaktere nëse unë eci nga e djatha në krahun e emrit të plot. Dhe ja tek është, nëse klikoj enter, më del posaçërisht emri dhe mbiemri njëkohësisht I këtij emri të plot. Le të supozojmë se ky emër Floreta Xhafa ka dhe një emër babai që është Sami. Shikoni me vëmendje se si do të funksiononte funksioni mid, I cili realisht në këtë moment nuk merr as nga e majta as nga e djatha, por çfarë bën? Ai merr në rastin konkret në mes të qelizës në të cilën të tekstit që ti ke zgjedhur. Dhe argumentat e tij janë tre realisht, pra barazi, emri I funksionit është mid, hap klap, dhe po të shikoni mbyll klap, brenda klapave juve keni tre argumenta. E para është teksti ku ti kërkon të bësh manipulimin dhe në rastin konkret un kam këtë tekst. Pastaj është ku kërkon që ta fillosh numërimin realisht për të marrë tekstin. Dhe siç e shikoni me vëmendje, numërimi për të marrë emrin Sami nuk fillon nga numri 1, nga karakteri I parë, por nuk fillon as nga karakteri I 8, sepse karakteri I 8 është space, realisht fillon nga karakteri I 9, pra është një më shumë se sa pozicioni I karakterit space, pra shkruajmë 9. Dhe pyetja e fundit, argumenti I fundit që ky funksion ka është sa karaktere do marr unë duke filluar nga pozicioni 9. Dhe meqense Samiu ka 4 shkronja, unë I bie të marr 4 si numër karakteresh. Nëse klikoj enter, ndodh që mua më del përkatësisht emri, mbiemri edhe emri I babait. Por ka një problem, dhe problemi është serioz, sepse nëse unë do e bëja drag formulën e të parit, pra formulën left, shikoni me vëmendje, jo gjithmonë emri del I saktë. Pse ndodh kjo? Ndodh sepse për shembull emri jeton nuk ka 7 karaktere siç kishte elementi I parë, por ka 5 karaktere. Atëherë problemi që evidentojmë është që formula mund të jetë unike për një qelizë, por nuk mund të aplikohet për të gjitha qelizat njëkohësisht. Dhe pyetja që lind është, a kam unë ndonjë mundësi reale që të evidentoj për shembull vetëm emrin, por që ta evidentoj saktësisht? Për këtë do më hyjë në punë një funksion I ri që është funksioni find. Ne do ecim me funksione të thjeshta, nuk do të ecim me funksione të përbëra, është më mirë ta mësosh hap pas hapi, por patjetër që këto funksione mund të kombinohen njëri me tjetrin. Dhe funksioni find shërben për të gjetur në rastin konkret, le të themi, një karakter brenda një teksti. Për shembull, një nga elementet më evidentues të teksti I plot është space ose e them ndryshe hapësira. Dhe nëse unë gjej pozicionin e hapësirës, kam mundësi të ndaj emrin nga mbiemri në një rast kur kam emrin e mbiemrin, ose emrin nga emri I babait në rast. Atëherë, le të gjejmë pozicionin e space-it të parë. Dhe e kemi barazi, find, që është emri I funksionit, dhe ky emër funksioni ka në brendësi të klapave 3 argumenta: find text, within text, start number. Tani teksti që do të kërkojmë, gjithmonë një tekst ose një karakter që ti kërkon futet mes thonjzave dhe në thonjza unë do të vendos space-in, një hapësirë bosh që do të thotë më gjej space-in. Pyetja e dytë, argumenti I dytë është brenda kujt teksti dhe unë sjell tekstin tim. Dhe pyetja e tretë, argumenti I tretë, është duke filluar nga ç'shkronjë, dhe unë në rastin konkret ose nga ç'pozicion, unë do ta filloj nga e para, sepse dua të gjej pikërisht ku ndodhet hapësira e parë. Shkruaj 1 dhe automatikisht kur klikoj enter më del një numër që është 8. 8 çfarë është realisht? Është pozicioni I hapësirës pas emrit Floreta që ka 7 shkronja, pozicioni 8 është pozicioni I hapësirës. Ju do thoni, për çfarë duhet pozicioni I hapësirës? Nëse I bëj drag kësaj formule, vjen re që ajo vazhdimisht më ka gjetur pozicionin e hapësirës. Tani, pozicioni I hapësirës në rastin tim më ndihmon sepse një pozicion më pak se hapësira është gjithmonë fundi I emrit. Pra unë kam shumë të thjeshtë tek formula left, në vend që të shkruaj 7 numrin e karaktereve, mjafton të shkruaj pozicionin e hapësirës minus 1, që do të thotë një pozicion para hapësirës, kaq karaktere do në numërosh. Nëse unë bëj enter,
automatikisht Floreta del sakt, por nëse unë bëj drag, vini re që të gjithë emrat dolën sakt. Pse ndodh kjo? Sepse unë kam shkuar në çdo emër pikërisht në pozicionin para hapësirës dhe kam numëruar aq karaktere nga e majta. Po në qoftë se dua të gjej mbiemrin për të gjitha, në rastin konkret në qoftë se do bëja drag këtë formulë që kam right dë 2 shikoni që kam probleme me gjetjen, sepse jo në të gjitha rastet e kam me 5 shkronja, kam edhe me 10 shkronja, kam edhe me 7 shkronja. Pra problemi është përsëri, por a mund ta bëj me funksionin find apo duhet një funksion tjetër? Në këtë rast realisht do të përdorim funksionin len dhe realisht mund ta përdorim edhe me midin si funksion realisht, por në rastin konkret le të zgjedh lengthin si funksion. Sepse dua të bëj një artific që do më ndihmoj. Funksioni len është një funksion që gjen madhësinë ose sasinë e karaktereve që ka një tekst. Për shembull në rastin konkret, nëse unë do shkruaj barazi len dhe ka vetëm një argument funksioni len që është më gjej tekstin, i këtij teksti çfarë bën ajo? Ajo do numëroj karakteret dhe në rastin konkret ka 18 karaktere. Pra është F, L, O, R, E, T, A, 7 karaktere, i 8 është space-i, pastaj kemi dhe 4 të tjerë të Samiu 12, space-i i dytë i bie 13 dhe 5 karaktere që ka mbiemri 18 karaktere. Dhe normalisht pyetja që lind është, po për çfarë më duhen mua 18 karaktere ose ky pozicioni i plot i figurës time, i tekstit tim. Në rastin konkret, duke përdorur formulën right, shikoni çfarë do bëjmë. Neve kemi gjetur njëkohësisht çfarë? Kemi gjetur sa karaktere ka gjithsej ky tekst. Nga ana tjetër, kemi gjetur gjithashtu edhe se ku ndodhet pozicioni i hapësirës. Çfarë do thotë kjo? Që në qoftë se unë këtij numri të plot të karaktereve që është numri i karaktereve të këtij teksti, i heq deri tek pozicioni i hapësirës, pra numrin e karaktereve deri tek pozicioni i hapësirës, numri i karaktereve që më mbetet është thjesht karakteret e mbiemrit. Pra për mua, kur të aplikoj formulën right, mjafton të bëj një diferencë konkrete mes madhësisë së kësaj formule, që rrezik vetëm tek e para emri i plot bashkë me babain nuk funksionon, sepse ka një problem tjetër, por nuk dua të ndalem aty. Mendoni sikur të gjitha emrat janë nga si i dyti deri në fund, pra ti ke një emër dhe një mbiemër, dhe në rastin konkret unë do të shoh që pikërisht numri i plot i karaktereve minus numrin e karaktereve deri te pozicioni më jep madhësinë e mbiemrit. Pra nuk i bie gjë tjetër verse length minus find, që është findi është i space-it. Nëse klikoj enter, automatikisht këtu në rastin e babait del Sami Xhaferi, pse del ashtu, sepse Xhafa sepse në rastin konkret nuk kemi llogaritur pozicionin e dytë, por nuk dua të ndalem atje. Nëse unë jap drag, vini re që të gjithë mbiemrat dalin saktësisht. Dhe kjo është një manipulim të thënash shumë i mirë që ne mund të bëjmë kur duam të ndajmë emra dhe mbiemra. Patjetër që mund të thotë dikush që ka dhe mënyra të tjera më të thjeshta, por kjo që sapo po tregoj është një mënyrë, një teknikë që të ndihmon jo vetëm në ndarjen e emrit me mbiemrin, sepse mund të kesh më shumë se sa kaq, mund të kesh ndarje midis me një karakter të caktuar, me një simbol të caktuar. Ka dhe teknikën që ti mund të selektosh tekstin dhe të shkosh tek data text to columns dhe ti zgjedh delimitit dhe zgjedh spacing si hapësirë dhe vihet re që bëhet ndarja e emrit të plot në rastin konkret. Por kjo është një teknikë tjetër, unë dua që të mësoni pak edhe funksionet të tekst, sepse në rastin konkret jemi të fokusuar te funksionet. Pasi mbaruam me këto funksione, dua të njohim disa funksione të tjera që janë funksione për manipulimin e tipit të shkrimit, siç janë upper, proper, edhe përveç se upper dhe proper, kemi lower. Ç'do të thotë kjo? Upper do të thotë që të gjitha shkronjat e këtij teksti do mi kthesh si shkronjat më dhëna. Pra nëse unë aplikoj upper, hap club, mbyll club, brenda club apo kërkohet një argument që është teksti dhe për mua teksti është emri i plot, klikoj enter dhe vihet re që të gjithë emrat mu kthyen në emra në shkronja të mëdha të gjithë tekstet. Proper nuk do të thotë gjë tjetër veç se këtë
çdo fillim fjalë ta fillosh me shkronjë të madhe. Në rastin konkret nuk do të shohim ndonjë ndryshim sepse ne realisht I kemi me shkronjë të madhe, por mendoni pak që ky samin ta ketë sën e vogël dhe duam ta rregullojmë atë, bëjmë parazi proper, nuk ka rëndësi e vogël apo e madhe, e rëndësishme është që funksioni të jetë I shkruar sakt, proper I këtij emri. Shikoni me vëmendje edhe Samiu që ishte shkronjë e vogël u kthye gjithmonë shkronja e parë e tekstit në të cilin neve kemi do të bëhet shkronjë e madhe. E fundit është lower, që do të thotë kthej të gjitha shkronjat të vogla, pra I bie lower I tekstit përkatës dhe brenda klapave vendosim tekstin që është emri plot, klikojmë enter, vini re, tani kemi Floreta Sami Xhafa me shkronja të vogla. Dhe nëse unë I bëj drag të treave, më ndodh fenomeni I kalkulimit për të treja rastet. Kemi të tjera funksione tekst, siç është funksioni rept, për shembull funksioni rept ripërsërit disa element që ti zgjedh. Për shembull, nëse unë dua të ripërsëris në rastin konkret gjinin, ta përsëris 3 herë, mjafton të shkruaj, dhe ky është funksioni rept, dhe mjafton të shkruaj barazi rept, hap klap dhe zgjedh tekstin, mbyll klap, ka 2 argumenta. I pari është teksti, në rastin konkret për mua është gjinia, dhe e dyta është sa herë do që ta përsëritësh këtë, dhe unë do të them 2 në rastin konkret, nëse klikoj enter, çfarë do më dali? Do më dali femër, siç e shikoni. Edhe në qoftë se unë e bëj drag, e bëre që më shpërndar e gjitha në të gjitha qelizat, kjo lloj logjike për funksionin repetition, që do të thotë përsërite. Por s'mbaron këtu, kemi tjerë funksion, është një funksion tekst tjetër, do përpiqemi të shpjegojmë sa më shumë funksione tekst që kemi, po të shikoni këto funksione tekst janë tek formulat, ja tek I kemi, ka një malve formula, realisht, dhe neve po aplikojmë shumicën e këtyre funksioneve, të cilat janë të vlefshme në punën tonë, po mësojmë pikërisht funksionet e tekst në rastin konkret. Një tjetër funksion është funksioni barazi concatenate, dhe funksioni concatenate nuk është gjë tjetër veçse një funksion që bashkon disa tekste me njëri me tjetrin. Pra, e zëm se ti ke emrin dhe mbiemrin dhe ajo që kërkon të bësh është ti bashkosh emrin dhe mbiemrin. Jo nga e kundërta e asaj që bëm më përpara që dëshëm t'i ndanim, tani duam t'i bashkojmë. Për këtë hapim funksionin barazi concatenate, që do të concatenate bashko. Dhe po shikoni, argumentat e këtij funksioni janë pafund, aq sa tekste ti kërkon të bashkosh, dhe në rastin konkret unë po bashkoj tekstin e parë që është emri, presje, meqense emri dhe mbiemri duhet të kenë një hapësirë, elementi I dytë që do të vendos brenda thonjzave është një hapësirë, më falni se e mbylla, është një hapësirë, dhe pasi të vendos hapësirën brenda elementit concatenate, vendos dhe elementin e tretë tek streshin që I bie të jetë mbiemri ose righti në rastin konkret që neve kemi aty. Klikojmë enter dhe vini re që mua më del emri I përkatës, nëse bëj drag më delin emrat dhe mbiemrat për secilin rast. Këtë e bën funksioni concatenate. Kemi një funksion tjetër që është funksioni trim. Trim nuk bën gjë tjetër veçse nëse gjen një tekst në të cilin ka hapësira, për shembull shikoni me vëmendje, nëse Floreta nuk ka hapësira, po unë po krijoj një tekst çfarëdo këtu dhe teksti çfarëdo që do krijoj le të jetë për shembull Martin, por pas Martinit të ketë edhe disa hapësira. Pra kemi një hapësirë, 2 hapësirë, 3 hapësira. Në pamje të parë duket sikur ky tekst nuk ka probleme, por po ti bësh madhësinë e tekstit, realisht kupton që ka probleme sepse është barazi length madhësia e këtij teksti. Vini re çfarë ndodh që ka 9 karaktere, por emri Martin nuk ka 9 karaktere, ka 6 në të vërtetë. Atëherë çfarë do thotë kjo? Që ka 3 karaktere më tepër, që nesër ty mund të mos të lejojnë të kryesh veprime, pra të nxjerrë 2 Martin të ndryshëm në kalkulim. Pra është ndryshe të shkruash thjesht Martin pa hapësira dhe është ndryshe të shkruash Martin me 3 hapësira, por nëse ti do I bëje filtr, shikoni me vëmendje dhe do veje në rastin këtu, ty të dalin Martini, të del si një I vetëm, por realisht
ti ke dy opsione, dhe nëse do bëje formulat që do kalkulonin për Martinin se sa e ka rrogën për shembull në të dyja rastet, çfarë do ndodhte, ajo do të llogarisë vetëm për njërin, për atë që ti i ke dhënë karakterin përkatës, shumën përkatës. Dhe ky përbën problem. Funksioni trim çfarë bën? Funksioni trim i heq karakteret space të panevojshëm. Çfarë do të thotë kjo? Nëse unë aplikoj parazit trim, hap klap dhe zgjedh emrin përkatës, tekstin përkatës dhe mbyll klap, tani duket sikur nuk ka ndryshuar asgjë, po kur ti jep barazi len i këtij funksioni trim në rastin konkret, vini re që numri i karaktereve është 6. Pra çfarë ka bërë ajo? Ka hequr 3 karakteret ekstra që ekzistojnë. Besoj e kuptojmë këtë gjë, dhe unë në rastin konkret do e bëj thjesht me tekst, sepse dua që ta fshi, pra do vendos emrin Martin dhe nuk do zgjedh nga një qelizë. Dhe vini re, tani kam 6 karaktere. Po i fshi këto 3 qeliza sepse desha vetëm të shpjegoja funksionin trim. Ka shumë të tjera funksione tekst, patjetër që vlen. Një nga pyetjet më të rëndësishme që mund të evidentohet është pse më shërben mua gjithë ky funksion tekst, jo pa qëllim, në disa raste hyn në punë për krijimin e ID-ve, çdo të thotë që ti krijon ID të bazuar mbi një kod që vetëm ti e njeh, dhe në rastin konkret le të krijojmë një ID. ID-t janë, le të themi, numra identifikues unik për secilën të dhënë, dhe ti do që të identifikosh personin. Me siguri ju i keni parë këto gjëra kur shikoni numra identifikues në produkte të ndryshme apo në aparate të ndryshme. Dhe në rastin konkret le të ndërtojmë bashkë një ID, dhe ID-a ka një rregull, dhe rregulli i saj përmban disa elemente themelor. Rregulli përmban në radhë të parë shkronjën e parë të emrit, dhe shkronja e parë të emrit në rastin konkret do të gjendej në formulën left i këtij emrit që e kemi parë, ose emrit të plot, s'ka rëndësi, mund ta zgjedhësh edhe nga emri i plot, dhe numri i karakterëve, meqense është shkronja e parë, do marrim vetëm një karakter nga e majta, dhe kjo na nxjerr çfarë? Shkronjën e parë. Shikoni me vëmendje, na doli shkronja e parë, por në rastin konkret neve do të bashkojmë disa element për të krijuar ID-n, dhe kjo që është kushti i parë, që është shkronja e parë e tekstit tonë. Por do bashkojmë concatenate. Tani po bëjmë një funksion të përbërë, shihni, brenda funksionit të përbërë ka më shumë se sa një funksion. Dhe ja tek është concatenate, left R2 presë 1. Keni kujdes me klapat, sepse ku mbaron, fillon njëra klap, duhet dhe të mbaroj në mënyrë që të mos keni përplasje me klapat, sepse nuk do t'ju mbyllet funksioni. Brenda funksionit concatenate, mbaruam left R2 njëshin që është shkronja e parë, karakteri tipi parë. Tani do të marrim shkronjën e parë të mbiemrit, dhe në rastin konkret atë do ta bëjmë nga propëri përkatës, dhe i bie të jetë barazi left, vendosim presit që të zgjedhim tekstin e dytë, left, hapim klap dhe teksti është gjithmonë ky emër, dhe përsëri meqense është shkronja e parë e fundit e mbiemrit, do marrim shkronjën e fundit të mbiemrit, atë do ta bëjmë një. Shkronja e fundit do ishte me right, jo me left. Shkronja e fundit e mbiemrit, mbyllim klapat përkatëse, dhe jemi në rregull. Kemi bashkuar dy rregullat deri më tani. Left R2 që është shkronja e parë e emrit, dhe right R2 që është shkronja e fundit e mbiemrit. Po ndërtojmë një kod. Tani çfarë do na dilte? Do na dilte një FA. Meqense ne po operojmë me shkronja të mëdha, edhe shkronja e fundit e mbiemrit është shkronja e vogël, çfarë bëjmë? Këtë funksion e fundit që kemi thjesht right R2 i vendosim një lower përpara, që do të thotë jo lower, upper, që thema me shkronja të mëdha. Nuk e dua me shkronjë të vogël. Hap klap, po kujdes, edhe mbyllë klapën në fund të kësaj. Kujdes me klapat gjithmonë në them. Dhe tani shikoni me vëmendje, në rastin konkret del shkronjë e madhe. FA. Pra çfarë kemi bërë, duket si shumë e komplikuar, por realisht nuk është e komplikuar, është funksioni concatenate, ka dy klapat përkatëse hapse dhe mbyllet, pastaj kemi pjesën e parë të funksionit concatenate, argumentin e parë që është shkronja e parë e emrit, kemi argumentin e dytë që nuk është gjë tjetër veç se shkronja e fundit e mbiemrit veçse me shkronjë të madhe. E fundit, le të marrim datën e fillimit të punës, si e shtojmë këtij elementi, pra kemi këtë ID dhe datën e shtojmë
pikërisht te klapa e fundit ku kemi përfunduar, vendosemi presje është teksti i tretë me datën mjafton të vemi ta zgjedhim tek data e fillimit të punës. Në shikoni, tani data, për shkak se ajo nuk futet si datë drejt për së drejtë, por konvertohet në numër drejt për së drejti, tani çfarë ndodh? Ty të formohet një kod. Dhe kodi në rasti konkret ka 3 rregulla që vetëm ti i njeh. Pra ka shkronjën e parë të emrit, ka shkronjën e fundit të mbiemrit me shkronjë të madhe, ka dhe datën e fillimit të punës. Dhe nëse unë bëj drag, tu kemi një tërësi kodesh të cilat janë unike për persona. Çfarë do thotë kjo? Që për secilin prej këtyre kodeve tani kemi mundësinë ta përdorim në statistika ose në gjëra. Po nga ana tjetër duam që njerëzit edhe të mos e kuptojnë atë që ne mund të kemi në tabela her pas here. Neve kodifikojmë vetë punën tonë. Pra kjo që kemi bërë është një kodifikim, por rregullin e kodit e dim vetëm neve. Vetëm unë e di për shkak që në rasti konkret, J është emri, shkronja e parë e emrit të jetonit, I është shkronja e fundit e mbiemrit, dhe 40.983 është data e konvertuar në numër në rastin. Në një farë mënyrë këto janë funksionet text, do të kalojmë nga funksionet text në funksionet datë. Funksionet text janë pak më të vështira se sa funksionet datë. Funksionet datë janë më të thjeshta, por kanë dato logjik matematike. Dhe do të kryejmë tek funksionet datë një operacion. Në fillim do të kopjojmë këtë që të mos ta humbasim, move or copy, dhe do ta çojmë në fund create a copy. Tani krijuam një faqe të re në të cilat mund të fshijmë të gjitha këto formula, ndërkohë tek shit 2 fillestar I mbajmë ato që kishim tekst. Dhe tani këtu mund të operojmë me funksionet datë. Dhe funksionet datë në rastin konkret janë të shumëllojshme, dhe do fillojmë me disa prej tyre që janë për shembull month, day, year, day, today, and now, the difference. Në rastin konkret, unë do aplikoj këto si fillim, ka shumë funksione date, por ne do të fillojmë të merrem me këto fillimisht. Month do të thotë që në një datë, gjithmonë funksionet date aplikohen në një datë, kështu që ne do zgjedhim datën e fillimit të punës. Month I aplikohet gjithmonë në rastin kur ti kërkon të gjesh muajin. Pra ke një datë dhe do të nxjerrësh muaj përkatës. Për këtë, mjafton të shkruash month, që do thotë muaj, dhe brenda klapave zgjedh datën që ti kërkon ta bësh manipulimin ose të gjesh muaj. Klikon enter dhe ja tek dolën, I bën dhe drag, ja tek dolën muaj përkatëse të secilës datë. Dita gjendet me funksionin day, hap klap, mbyll klap, brenda klapave data përkatëse. Enter, e bën për të gjitha dhe I jep drag, dhe dolën ditët përkatëse të këtyre të dhënave që neve kemi. Dhe viti gjendet me funksionin year, në rastin konkret, I kësaj date që është data e fillimit të punës brenda klapave. Klikon enter dhe I bën drag. Me të drejtë, ju mund të pyesni dhe të thoni përse duhen këto gjëra. Jo, në pak raste mund të bëjnë analiza në të cilat ne do të shohim më mbrapa në funksion statistikore, ku ti të kërkon të bësh statistika dhe në rastin konkret ke vitet me radhë 2010, 2011 e deri në 2021, dhe për shembull do të shikosh sa persona e kanë deri në 2021, sa persona ose deri në 2020, sa persona ka me rroga përshtatësisht në secilin prej këtyre viteve. Dhe aplikon një formulë që është count if, për shembull, që nuk kërkon gjë tjetër veç se zgjedh këtë vitin tënd përkatës, meqense kriteri që nga viti ja tek është viti, dhe mund ta zgjedhësh dhe të gjithë range-in, dhe kriteri në fakt e zgjedh vitin përkatës. Dhe nëse unë mbyll klapën, bini re që ajo numëron nëse I bëj drag, nuk numëron saktësisht sa persona kanë në çdo vit që kanë marrë rrogë. Pra, kjo është arsyeja pse unë e bëj ndarjen. Por ka një arsye që është strukturim statistikor I të dhënave, por nuk mbaron këtu. Kemi edhe më tej, ka krau I kundër që ti kërkon të gjesh datën realisht nga muaji, dita dhe viti. Dhe çfarë bën? Ti aplikon një formulë që quhet në funksion, që është funksioni date, që ka 3 argumenta brenda dhe njëri prej atyre argumentave është vit, tjetri është muaj dhe tjetri është ditë. Dhe ti zgjedh vitin të parin, që është kolona N2, qeliza N2, pastaj zgjedh muajin që është qeliza L2 dhe e fundit është dita që është qeliza M2. Dhe nëse ti klikon enter, automatikisht është shpërmuar një datë
Në qoftë se unë I bëj drag, vini re që u formuan të gjitha datat pikërisht nga muaji, dita dhe viti. Ka një funksion tjetër, në fakt janë dy, të cilat kanë një element dhe shërbejnë shumë sidomos për kryerjen e diferencave, jo pa qëllime kam lënë këtë diferencën për të kuptuar edhe më shumë, dhe është funksioni today dhe now, që janë shumë të ngjashëm me njëri tjetrin, ndryshojnë vetëm nga një gjë që është ora eksakte. Njëra nxjerr ditën eksakte në cilën neve jemi, pra nëse unë shkruaj barazi today, meqense nuk ka argument si funksion ky lihet bosh brenda klapave, pra today do më nxjerrë ditën e sotme që është 29 prill në rastin konkret, kurse funksioni now, në ndryshim nga funksioni today, më nxjerr jo vetëm ditën, po dhe orën eksakte që saktësisht aktualisht është 11:12, nëse unë smalloj vini re, më nxjerr orën përkatëse, jo vetëm datën. Në rastin konkret, pse bëj këtë gjë? Sepse jo në pak raste më duhet diferenca mes një dite dhe një dite tjetër. Pra bëj ditës së sotme minus kësaj ditës së fillimit të punës dhe unë kuptoj sa ditë kanë kaluar nga fillimi I punës dhe vjet re që ky numër është 4103. Ka raste në të cilat kjo del datë, pra del e tillë, del se një datë e çuditshme, nëse ju del e tillë do thotë që ka problemin me formatin dhe shkoni tek home dhe formatet përkatëse dhe ktheheni në general dhe ajo do ju dalë numër. Nëse unë bëj drag, shikoni që më kanë dalë numra, nëse nesër do të bëja një grafik për të analizuar le të themi vitet e ditët e eksperiencës në kompaninë time, vjet re që personat në fillim kanë më shumë eksperiencë sa personat në fund, gjë që do e shohim kur të merrem me grafikët. Kemë mësuar këto elemente deri tani, do të shohim dy funksione të tjera që janë funksioni eDate dhe funksioni eMonth. eDate është një funksion që realisht e çon një datë tënde në periudhë të caktuar, në një periudhë të caktuar pas disa muajsh. Rastin konkret, nëse unë këtë kam datën e fillimit të punës, le të supozojmë se më kërkohet data e përfundimit të periudhës së provës, që do ishte 3 muaj pas kësaj date. Si ta bëj këtë? Për këtë përdor funksionin eDate, që është barazi, eDate, hap klapën, mbyll klapën dhe brenda klapave kam dy argumente. Cila do të jetë start date ose data e fillimit? Për mua data e fillimit është kjo. Dhe pyetja e dytë është sa muaj më mbrapa do që ta shohësh këtë datë dhe unë dua që ta shoh 3 muaj më mbrapa. Klikoj enter. Vini re që më del formati tip numër dhe unë normalisht pres datë, kështu që nga general e kthej në çfarë? E kthej në short date dhe nga 3 shkurt që ishte data e parë, tani e kam në 3 maj datën e përfundimit të periudhës së provës dhe ja tek këto të ishin të gjitha datat e përfundimit të periudhës së provës. Nga ana tjetër ka, nëse unë do shtoj dhe një variabël tjetër që për shembull është internship day, le të themi që realisht një person vërtet mund ta filloj punën në një datë saktuar, por e zën se ai bën internship në atë kompani disa muaj përpara se të filloj punë, le të themi 6 muaj përpara. Atëherë si ta llogarisun këtë internship date kur ka filluar date-i, nëse ai ka filluar 6 muaj përpara datës në të cilën neve jemi në ditën e fillimit të kontratës punës, I vjet I jep barazi, në rastin konkret shkruaj eDate, start date I rastin konkret është data e fillimit të punës, veçse tek months, në vend që të shkojmë pozitivisht, do të thotë përpara, shkojmë negativisht dhe I themi -6, do të thotë 6 muaj më përpara. Dhe nëse unë klikoj enter, vini re që tani më del 3 gusht data, që do thotë 6 muaj përpara 3 shkurti 2010. Normalisht të gjitha këto kanë vlerë si formula, si funksione, sepse na shërbejnë në ato gjëra që neve bëjmë. Kemi funksionin eMonth që nuk na jep gjë tjetër veçse ditën e fundit të një muaji përkatëse. Për shembull, këtu në rastin konkret është shkurt dhe dita e fundit e muajit, nëse unë do e gjeja, do të ishte eMonth, jo month, në rastin konkret, hap klap, mbyll klap dhe ka dy argumenta. Argumenti I parë është data, që neve kemi, dhe argumenti I dytë është muaj. Meqense unë dua të gjej muajin eksakt, unë s'kam se shtoj një muaj më përpara apo 2 muaj më përpara, mjafton të shkruaj 0 tek muaj, që do të thotë më qëndron në këtë muaj dhe klikoj enter dhe doli një numër që normalisht kur e shikoni një numër të tillë dhe prisni datë, ktheheni short date formatit
Dhe ja tek është data e fundit e këtij muaji është 28 shkurti, nëse unë do të bëja përkatësisht do të shikoni datat e tjera muaj të fundit të muajit gjithmonë. Kurse në qoftë se dua të shoh datën e parë të këtij muaji, çfarë do bëj? Do të aplikoj përsëri funksionin EON month, vetëse në këtë rast duhet jemi kujdesshëm. Nuk kam më nevojë të zgjidh këtë muaj, por mjafton të shkoj në muajin pasardhës në ditën e fundit, dhe në qoftë se unë shtoj vetëm një ditë, atëherë i bie të jem në ditën e parë të muajit që jam aktualisht. Pra me logjik, ky start day, po e quaj të tillë for this month, do të ishte i barabartë. Çfarë? Do të ishte në rastin konkret EO month, që do të thotë fundi i muajit të kësaj date, por muajt realisht le të jenë -1, që do të thotë më shko në muajin paraardhës në ditën e fundit, dhe nëse unë do e mbyllja formulën, i nëreshëm dhe një numër që unë e kthej në datë të formati, që është 31 janari. Jam një ditë përpara. Dhe në rastin konkret, një ditë përpara, në qoftë se unë shkoj një ditë përpara dhe i shtoj një ditë, çfarë do ndodhte? Do veja në ditën e parë të muajit tim aktual. Dhe kështu llogaritet muaji i parë. Dhe në qoftë se ty të bëhet pyetja sa janë ditët e një muaji, jo në pak raste bën kalkulimin me ditët e muajit, ja tek është ditët e muajit. Shikoni me vëmendje tek ditët e muajit, unë çfarë do bëj? Do bëj një diferencë mes kujt? Mes ditës së fundit të muajit minus ditës së parë të muajit. Normalisht ajo del një më pak, sepse numëruesi, njëri nga këta variabla të këtij operacioni matematik, merret si zbritës, që do të thotë nëse unë zbres 5 minus 1, më del 4 dhe njëshi nuk numërohet. Kështu që të më numërohet dhe njëshi, unë duhet të shtoj një plus njësh formulës time, që do të thotë ma merr edhe datën e parë, do më thënë vërtet e zbret 28 me njëshin dhe të del në 27, por unë dua që mos ma lësh jashtë datën e parë, pra i them ma shto edhe datën e parë, dhe aktualisht del që ditët e muajit janë 28, edhe përkatësisht për secilin muaj dalin ditët përkatëse. Siç e shikoni, janë shumë funksione datë, ka funksione që operojnë mbi orët, në një mënyrë siç operon month, day, year, ka funksione që operojnë hour, minutes, seconds. Janë të gjitha këto funksionet e formulas date and time që ju shikoni, ka shumë funksione, patjetër që nuk mund t'i prekim të gjitha, por shumicën e tyre po i prekim. Besoj deri këtu arrini të më kuptoni. Do të shohim dhe tipin e tretë të funksioneve, që është funksionet logjike. I bëj një kopim përsëri kësaj dhe le të shkojmë më vor copy, klikojmë në fund move to end dhe mund ta lëvizim pastaj këtu, patjetër mund ta bëni më përpara këtë gjë. I fshim funksionet datë dhe tani kemi në rastin konkret funksionet logjike. Funksionet logjike kanë një problem, sepse funksionet logjike në rastin konkret janë funksionet e tipit kompjuterik, janë blok skema realisht. Funksioni më i njohur është funksioni if, që do të thotë nëse. Nëse ka 3 element kryesor, është një skemë logjike që unë do përpiqem ta ndërtoj me një figurë, është një romb logjik, dhe ky romb logjik realisht nuk bën gjë tjetër veç se këtu brenda rombit ti shkruan kushtin, për shembull rroga më e madhe se sa 200. Dhe për ty ky është një kusht në rastin konkret, i cili është i përcaktuar. Dhe ky kusht në vetvete ka 2 zgjidhje. Normalisht ka njërin zgjidhje që shkon në drejtimin horizontal dhe tjetrën në drejtimin vertikal, që është këtu poshtë. Ku njëra ka përgjigjen po, pra rroga është më e madhe se sa 200, dhe në rast se ajo është po, normalisht ti çfarë do japësh një përgjigje? Përgjigja kur është po, themi. Dhe në rastin tjetër do të ishte përgjigja kur është jo, që i përgjigjet pikërisht këtij kushti logjik. Pra kemi një blok skem në të cilën ti ke 2 përgjigje, njëra është jo dhe tjetra është po. 3 elementet e funksionit if në fakt këto janë, është kushti, është elementi kur plotësohet kushti dhe elementin kur nuk plotësohet kushti. Tani do ta shohim së bashku pikërisht këtë gjë të aplikuar në formulën tonë. Le të gjejmë këtu pikërisht, le të themi logjik. Dhe logjika në rastin konkret do të ishte me gjetë të gjithë rrogat
që janë më të vogla se sa 300 dhe në rastin konkret ato që janë më të vogla se sa 300 më quaj të nënpaguar, kurse nëse janë më të mëdha se sa 300 quaj të mbi paguar. Për këtë shkruajmë formulën barazi if hap klap dhe kushti logjik në rastin konkret është rroga k2-shit më e vogël se sa 300. Nëse kjo është e vërtet, argumenti i dytë, pra value if true, nëse kjo është e vërtet, atëherë shkruaj i brenda thonjzave gjithmonë nën paguar mbyll thonjza. Në të kundër, në qoftë se nuk është e vërtet, pra është më e madhe se sa 300, brenda thonjzave tani mund të shkruash çfarë? I mbi paguar. Dhe mbyll klapën, patjetër duhet mbyllur klapa që tregon që funksioni është përfunduar. Klikoj enter dhe vini re që tani un kam të nënpaguar dhe të mbi paguar të ndarë. Dhe kjo është një logjikë e mirë, sepse në rastin konkret neve kemi përdorur një kusht, po ka raste të tjera në cilat të duhet të përdorësh më shumë se sa një kusht, dhe në rastin konkret për ta bërë atë gjë duhet të lidhësh dy kushte. Dhe mënyra se si lidh dy kushte janë ose me dhe ose me ose. Që do të thotë ke një funksion tjetër logjik që është n, ku ti ke 3 element përkatës, ke kushtin e parë a, kushtin e dytë b dhe ke një rezultat. Kur dy kushte lidhen me njëri tjetrin me funksionin and, e dini që do të thotë që nëse i pari është i vërtet dhe i dyti është i vërtet, atëherë rezultati del i vërtet. Nëse i pari është i vërtet, i dyti nuk është i vërtet, atëherë rezultati del i pavërtet. Kjo është 0, më falni. Nëse i pari është i pavërtet, i dyti është i vërtet, rezultati del i pavërtet dhe gjithmonë në qoftë se të dyja janë të pavërteta, rezultati del i pavërtet. Pra çfarë ndodh me funksionin and? Me funksionin and duhet të dish që kur lidh dy kushte njëri me tjetrin me lidhjen dhe ose në funksionin logjik dhe, ai do jetë i vërtet vetëm kur të dyja kushtet që ti ke vendosur janë të vërteta. Në çdo rast tjetër del i pavërtet. Pra do dali ajo që është pjesa e tretë kur është jo tek skema logjike. Kurse kur e ke lidhjen logjike or, pra jo më and, por or, çfarë ndodh? I ke kushtin e parë që realizohet ose kushti i dytë dhe rezultati del i vërtet. Nëse realizohet i pari ose nuk realizohet i dyti, atëherë është i vërtet përsëri, se mjafton të realizohet njëri nga kushtet. E njëjta gjë është edhe në rastin e tretë. I vetmi rast në të cilën kur ke lidhje ose del i pavërtet është kur të dyja kushtet nuk realizohen. Praktikisht këtë mund ta aplikojmë, këtë lloj logjike mund ta aplikojmë në një formulë përkatëse, ku do bashkojmë tani jo më një kusht, po dy kushte. Logjik 2 po e shkruajmë këtë. Dhe formula do të jetë barazi. Fillojmë if dhe hapim klapat, gjithmonë jeni të kujdesshëm me klapat se aty bëhet problemi më i madh. Brenda klapave, gjëja e parë që na kërkohet është kushti. Dhe kushti në rastin konkret nuk është një i vetëm, por janë dy. Atëherë çfarë do bëjmë? Shkruajmë funksionin and, që do të thotë të lidhi dy kushte, hap klap, mbyll klap, sepse brenda funksionit and do të ketë disa kushte logjike. Klapat po të vini re, jemi të kujdesshëm, endi ka klapat e veta, ifi ka klapat e veta. Brenda endi do vendosim dy kushtet tona dhe e zëm se kushtet tona janë që rroga k2-shi të jetë më e madhe se sa 300 dhe presje, kushti i dytë rroga të jetë më e vogël se sa 600. Pra ky është kushti. Tani kushti nuk është më unik, po është kusht double, që do thotë ka dy. Në rast se kjo plotësohet, pra nëse dyja janë të vërteta, sepse kemi lidhjen dhe, atëherë çfarë do shkruajmë? Do shkruash ok. Në të kundërt, pra nëse është në një nga rastet e tjera të lidhjes edhe sikur njëra prej tyre të jetë e vërtet, prapë është e pavërtet, ose të dyja janë të pavërteta dhe është e pavërtet, shkruaj not ok. Nëse unë klikoj enter, vini re që tani më del not ok, pse? Sepse 251 nuk ndodhet midis 300 dhe 600. Dhe po shikoni, dalin disa ok, disa not ok. Edhe me të drejtë ju do pyesni për çfarë duhen këto, por realisht duhen për strukturimin e të dhënave të gatshme për statistikë. Në rastin konkret kemi ok dhe not ok, dhe në qoftë se unë do i paraqisja si kritere ok dhe not ok, në qoftë se unë do bëja një numërim, në rastin konkret me formula statistike count if,
të kësaj kolone sipas këtij kriteri, në rastin konkret do klikoj enter, bie të re që ajo nëse unë bëj drag më numëron kush është okay dhe kush nuk është okay dhe ka raste që ti krijon edhe pie chart për këtë punë dhe shikoni tani më del kush është okay dhe kush nuk është okay nëse unë shtoj edhe legjendën del edhe legjenda përkatëse kush është okay dhe kush nuk është okay. Kështu duket, por sepse kjo realisht krijon formimin e një dashboardi në cilat i kriteret i ke specifikuar, ke një grafik, ke nga ana tjetër edhe në disa formula që lidhen me një bazë të dhënash. Nëse unë ndryshoj për shembull këtë 454 që është okay dhe bëj nga 454 1454, ai bëhet not okay dhe dinamikisht mua më ndryshojnë të dhënat të formula dhe njëkohësisht edhe grafiku. Shikoni si ishte, shikoni si u bë. Praktikisht këto tre funksione logjike janë tre më të përdorshme, por ka edhe të tjera patjetër, të cilat ne do t'i shohim me kalimin e kohës. Gjithsesi, për këtë leksion mendoj se kaq është mjaftueshëm, sepse do të ishte shumë e ngarkuar të vazhdojmë të flasim për gjitha gjërat që realisht këto funksione kanë. Herën tjetër do të shohim funksionet statistike, matematike dhe referencë, të cilat janë të rëndësishme sepse jo në pak raste gjithë puna që neve bëjmë ka të bëjë pikërisht me ato funksione. Faleminderit që ishit këtu edhe shpresoj të shihemi në herën e ardhshme. Nëse keni një pyetje, mos harroni ta bëni në koment ose duke dërguar një email. Faleminderit që ishit këtu. Mirupafshim.